Nga kjo studio ne ju urojmë vitin 2026. Mendohet dhe qelje! Ah, klavikula! Klavikula! 4 javë do t'jetë jashtë. 4 javë! Po pse e bërë tifoz i një ekipi në Francë? Është interesant për shikues. Po, realisht, unë i kam që 22 vite që jam tifoz i Olympique Lyonit. Për mu, ekipit më të madh francez. Ko, këto, a bon qëra, a bon veç qështu, qëra, qërë një mirë. Borelli. Qërë një mirë. Tak për veshi, jashtë i kësha qitë, edhe dhe 300 metrë s'kish guxu marrë afër stadium. Ju kallzoj drejt. Po që edhe Lewandowski kish hy me plan, po ty e ditë Pepen, besoj për 30 sekonda kish qenë knockout. Oh, LeBron! Komplekson zotri edhe gjashit e Spider-Man! Brrr. Kemi dikë këtu në mesin tonë që don me u fut Big Brother. Dallimi mes këtyre dy personazheve është që në këtë vit kur e ka bërë Ronaldo këtë frizur, u bë kampion i botës, ky tjetri Ama e din histori. gjasat për të fituar i ka minimale. Pra urime viti 2026 të une, po, qysh the? Bashka? Kapëm. Bashka.